fusha SHPK është oktapodi që i shtrin tentakulat kudo që ka tenderat majme. Vit pas viti, kjo kompani është majmur nga tenderat qindra milion shelek të dhëna nga Erion Veliaj. Oreksi është rritur gjatë rrugës, ku Shkëlqim Fusha ka arritur që të fitoj edhe në qytetet tjera apo institucione që janë vërsit qeveris dhe jo bashkisë të Tiranës. Sot pamfleti do të denoncoj aferën e radhës, ku Fusha SHPK ka glabruar 10 milion lek të reja për pastrimin e ambienteve të jashtme të qesutës. Tenderi është zhvilluar nga Agjencia e Blerjeve të Përqendruara në gusht të 2019-s. Shërbimet e shënuara në kontratë për çmimin e kripur që ka ofruar Fusha SHPK janë fshirja e trotuareve me fshes, prerje bari, mirëmbajtje e pusetave të ujrave të bardha, largimi mbeturinave, larje e rrugëve dhe shesheve me ujë nën presion. Pavarësisht se mediat kanë denoncuar me zë të lartë grabitjen e fondeve të shtetit nga ky oligark, SPAK nuk ka bërë asnjë reagim. Përkundrazi, Fusha SHPK nuk i druhet asgjëje, por i mban syt hapur që të futet në sulm sa herë që ka tendera me shifra marramendse. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.